Në situatën pandemike është përmirësuar dukshëm këtë vit furnizimi me barna dhe mjete mbrojtëse për qendrat mjekësore të Ferizajt, ku shumë qytetarë kërkojnë shërbime. Në barnatorën qendrore të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, thonë se këtë ditë ka një furnizim të kënaqshëm me barna dhe material tjetër harxhues, nga lista e cila plotësohet me furnizime nga Ministria e Shëndetësisë, ndërsa ky furnizim sipas tyre është më i mirë se ç'ishte vitin e kaluar. Arben Mehmeti, farmacist në barnatorën qendrore, tregon se fokusi i furnizimeve me barna janë moshat e shtyra dhe fëmijët të cilët kanë nevojë për terapi që ua përshkruajnë mjekët her pas here. Furnizimi përgjithshëm momentalisht është i kënaqshëm me ato produkte që i ka i posëdon Ministria e Shëndetësisë dedikuar për mjekësitë familjare, qendrat e mjekësive familjare. Domethënë ato produkte që i kanë kënaqë sasi dhe stok mjaftueshëm dhe shpërndahet nëpër qendra janë kënaqshme domethënë. Sa i përket antibiotikëve, jemi të furnizuar me ato domethënë që janë që posedon Ministria Shëndetësisë, ato i kem. Sistemin ampullar, dhe mon gjonat emergjente të shpejta, dhe mon ku jemi përshëndru ma tepër të nevojët e moshat ma të mlaja, dhe mon kategoria pensionistëve për pjetë dhe të fëmija, planifikimi dhe mon ma tepër e kemi bo këto, të këto dy shtrisa populatës, ndërso pjesët e mesme dhe mon njën mesatarisht. Po, është e vërtit, dhe mon kanë, ka pas kërkesës dhe mos me antibiotikë. Shka që i kemi furnizuar. Dhe në tashtë në 2021 është furnizimi shumë më i mirë se vitin e kalu. Dhe në edhe na jenë ma të pregaditëm, po edhe kemi bo planifikimin për të në vitin, me mbulu të në vitin me këto tipet antibiotikve. Planifikimi është një vjeçarë që në bojmë dhe rishikimin e bojmë në gjithdo 6 mojtë. Dhe në tashtë gjërshore kena ri planifikimin për 2021, për 6 mujore në dytë. 6 mujore i parë është bo planifikimi, dhe në dikon 50% planifikimit, kemi arrit me të rjekën produktet. Me ato dhe mund që pasit da Ministria Shëndetësisë, na jena të furnizu mirë. Mirë po në listën esenciale për barna, ka dy lloje të insulinave të cilat i kërkojnë rreth 700 pacient ferizajas të cilët vuajnë nga diabeti. Këto lloje të insulinave kanë munguar gjatë muajit mars dhe muajit prill dhe nuk dihet ende se kur do të vinë nga Ministria e Shëndetësisë, përderisa në sektorin privat nuk janë edhe aq të lira. Po janë insulinat. Me insulinat më kemi pas problem mujnë e kalum edhe këtë mujnë vonë marë sprel, për shkak që nuk posedon Ministria Shëndetësisë. Dhe mon, është vetëm një lojtë produktit të jemi të furnizum mirë, dhe më thonë që i plësojnë gjitha nevojet për qytetarë që janë, a dy produkte, insulina me levemere dhe novorapet, dhe këto mungojnë. Jo që mungojnë të na, po mungojnë në gjithë Kosovën. Dhe me këto nuk i kemi plëtsuon, edhe është e nevojshme për plëtsuon me këto. Dy artikuj, presmi dhe përësit i kemi bon, presmi që do ditë dhe në momentin që furnizohen dhe në mënyrë sa ma të shpejt më në shme. Këto janë ndome, këto me përprim të shpejt, dhe këto e kemi gjithmonë mi kanë të furnizum, me këto, këto e marën dhe se të me lista, domethënë janë të regjistruar pacientët dhe vinë çdo muaj domethënë marrin me datë saktë. Gjatë një viti prej kur ka filluar pandemia me infeksionin COVID-19 ka pasur rritje të kërkesave edhe për material mbrojtës dhe shumë shpenzime të këtyre materialeve. Ndërsa në barnatorën qendrore të ÇKMF-s thonë se nuk kanë pasur ndonjë mungesë të këtij materiali dhe planifikimet janë që edhe më tutje të ketë furnizime të kënaqshme me gjithë vaksinimin e stafit mjekësor me vaksinën anti-COVID.